smirsteme në kanal të amin, unë im Aldrini edhe pro sot bashkë me Kidin, Young Austin edhe mentorin dhe me thonjë në akëtë dhe një video Fortnite Dema. Pro më saloni me këshirë dhe një fond edhe mund cësht like it video. Pro djem, pjo spjegoj dhe me thonjë është si vëherë në kalume, opa, me anije. Edhe tashti unë im me mentorin edhe Kidin me Young Austin, amo tashti është një ndryshim që dhe me thonjë i kena mora anije të hekrit. Edhe nuk kollume më mësmaj pa po është me RPG-a. Kështë që gjema mund cish like-it video që të tash edhe subscribe për shëri. E ka ndrejt YouTube-ja këtë ishë në subscribe, bave dhe me thonë tash që mund në vërë pa problem subscribe në gjëhet. Kështë që edhe për siguri gjema mund cish të hek me këtë notification edhe që të një prap dhe me thonë fëtë më shumë nëse bëne që sen. Edhe tash që me një are po startojna me lojen. A e një gati gjema? Ja ka zbo ku mreka që tërë. A keni jo vasi? Po po, na e nga... Vesh ka një RPG be majta? Ta dur. Jo mre ku morë në 3 RPG-ja i këmë. Pes, Josh, shto... Kada, kada që të bu trepa jam më në. E në në trepa të kada. Okej. Ik, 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 ik. Ajde, ja mështë rështë. Skojnë. E përgjë, përgjë të vending masinën me akur. Okej, a një gati djema, një... Opa, pas në ardhë me morë armë, bro. Hajde, këtë. Hajde, 3, 2, 1, rita. Ej, më të bërgjë atë përshanë të ju, anë një atë gjatë të rrë. Ej, s'ka mi bërë dhe të ishë, misha në reo pak zonë në gjore së të bërë së të bërë. Vesh pak, ej, dhe më sërnës një. Më sërnës. Okej, e një gati. Një, dë, tre. Opa! Ja ku nëjë të këgja shumë zonë i lojës jemë se përka shumë shpërtime edhe... Po ja preshëm kejt anë një. Qëllim janë vëzë. Op! Fuck! Opa! E të e rrëto! Oh, fuck! Më kam bëjt! Më kam bëjt janë gosti! Ok, vishon pa. Më dorë të bot, bëjt! Shkoj! Kusë është streamer? Nice, po ato ne. Heke, heke streamer. Edhe fitore! Ane fitore, halja të viloja. Ani ja jo në shku. Përlesh babo! Hashtag përlesh babo! Okej. Oh! Okay. Woo! I come wrong with one. Whoopa! Skype, Skype! Woo! I come out with him. Fuck. Okay. Kona, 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 shpej, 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 shpej! Këtë materiale! A, pusë kam! Gigi, bravo! Okej! Punar në e bërë materiale, angës! Anja! Iiuu, shkoj, shkoj!
Hajde, okej, spark brzo. Ko je ja vas? Ti bre nije ta fed, ti sad nije ta fed. Je, je, sinovi. Spark bombardin me vidjela jedan NATO-a, šta je na? Na ruga. A ti mi če si ma nijet prav se obo lugu. Hadja. Okej, ma si kas pokojem po žiđe, kem na. Hajde, vod, hajde, kvi je. Okej, opa! A zde je, kje voda? Kje voda, jo? Ale jo, nemá, má moc. Já, skvěle šaj, vávo. Kusím kam jít? Šo, vele, ty vod. Bravo, Jandes. Ok, já jde prvně startu na ní, jdeme, a bane ne finish, čiš ok. Če? Fajn. Opa, ok, ok. Kde budu na pět? Ok, nisam gled. Hajde, škojim sad jem. Ako nisam pet, viš, kada ga dalje, se nam podlutio, vaj dren. Uuu, a jaki nisam peta? Ode. Aha. Ok, to me thon najkema 5 metri jena, ok, tu fitu jena. Ok, ti moram da taš djema ošto materiale špet, špet. Okej, moram goti. Mere angle targetat, mere. A zdaj ne godini goti? Ajde, goti. Moram goti. Moram goti. Moram goti. Muro. Da ne gleda, kam pune goti, hajde. Ma se bo njeće ću ti far gani. O, ja, njeće, o, kjeve. Okej, opa, opet pijara je. Ajde gati, šte pije vjetr. O, nare, nare telefon, nare dikuš. Nare, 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 nare. O, telefon, ju ga je bandikujna. O, je nora, nora. O, šta pak. Okej. Ti bojiš to. GG, bravo. Okej, ti bojiš to, Xifar. Bravo, Jandes, perfect. O, kuna vinjet loja, djema? Kuna jo. Mentor? Kuna se je nola. I think that... Ok. Oh fuck, fart gdje mi ta, sto sto jena. 3, 2, 5, što? Koliko, hajde, dit mi mi dit, gjithë shush. Mone mi ta, mi ti. Oh, mi ta, mi ta. Ma, si alo,
Me tala. Okej. O, ku na pinit loja m'kobi. Na, na, pret. Amir. Ta besoj se po. O, qaj kom shtu një trepi. O, fuck. Ku jo në tjerë? Ku jo në tjerë? Ku kjo këtë nubi, ku a? Ku të donë? Okej, loja ma e forta. Uj, që po në më. O, Allah. I dopti, i dopti, i dopti. Oh, bravo. Opa. Ku je më rrë kjëtë? A te, ku kjëtë? Parë nuk të dhe. E terën. Ahoho! Ahoho! Dërtoj. Shkojmë, shkojmë. Kus më ka lëshu që ato ala dhe kofta, bravo kërë. Shkojmë, madrin. Uti mërë dhe materiala. Okej. O! Me tërë, më në osë nga pak me degë. A bro, kur po të gjuhë në dëtë. Ti vishë që tërë, Valdren, i kim bashkë. Përve të të arinë. Ja bërë za? I dhe fi për mosi. Fuck, se kom pa e isha. Okej. Okej, 5 edhe 5 dhejt, nënd edhe 5 pa... Uff, 4 me, 4 kilo, ha, dhe 2 arë në mytë, op! Okej, ti më arëndë sa në shtë. Opa.
A të që më në kryra kejtë në kryja, që? A ti ke a? E jo e dhe ki ti ke që për. Ka të mytë aty, bire! Jo! Ka të... Më si le kur që është më mytë, ej! Kom e kom mytë qashtu e kom prish, a vëtë. Nice! Ku shë gjede? Qash. Hajde, u kry. Ajë, a gama ti mi më rrimë, le. Kom më rrimë, le. Edhe dy. S'ki raket ashtë, kom e në atje. Qështë të vetë, të vëtë? Bam! O, qështë dhekë, Allah, sa o për i. Qërë dhe farë loje, men! U kiti mëre? A, ajo ka bën kem dika. Dhe, shkur t'i lëshon, ajo. Qe, shkur. Okay. Get through a bit, you dog. Shumë brejt up ten ghost! Ha, dej, Kelsey. 15, nësaj këna 14. Jo, 13. Ego 2, hajde. Pysh, mëre. Ua! Ua, bate. Ua, su prek ka 2, shu që ta. Fuck, man! Në rruka? Ja, në rrasë, në rruka. Okej, që këvili kamë këmë këgja e godë, djema kështu që... Po të pojim bostë të nabre. Ku për dënë ti, ati që në lu në rrusë. Mide. Ej, burë, që është të këna bova, bova? Qa me të bojë që s'pu që me më rrëmë? E qa me pëse e mytë vetën? Qa me së më rrëmë? Ne hu që përdu mytë? E rrëmë është e. O, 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 o! Qore be farë lujë, oh my god. S'pas në materiala. Jesus, e holy shit. Fuck! Okej, 7-12, iuhuuu! Kërkas ka kem na. Okej, hajde një shtash. Material. Ma ku mëre? E që është ka u vetë taj grandë, në nëbë.
Bravo. Fuck! Trap, trap, Gulia. Oh, pahire, qu'est-ce qu'il y a? Ça s'engouffre, m'en roule comme moi. Cool! Stopper pack, man. Oh, t'as maté, hein. Di là dove io voce. Fuck, ma bra! Sta dove ta un ganzu man. Ok, sta dove ti. Hajde vod, hajde vod. Era. Pa shalom po, 18 kila i kërë, një kill për neve, pa shalom po. Pa nuk po. Nuk gje? Ore nuk, nuk po. Edhe herë mytë vetën 2 kila për neve. Edhe po vrejnë. O, këtë ku je? Këtë të vohë allut. Të vohë allut. Ko bre nubi? Qysha, s'dek janë gësta? Jo, s'dek gila për neve, të jemi të vetë. Pa hiri, unë ditë më ty kesh, pa shalom. Jo, në tjetërin. Jo, në tjetërin. Që ku më ka qit nash? O, e kam prish këto. Okej, ku jeni? Ku jeni nuba? Seve nubë. O... Salut ma këtë lojë. Okej, 16:26 me 20 të lënë, hajtë. Po, 20 i paskëm. Këto njërë, ne? Au. Hajtë, hajtë, ti barazua ma otecim. Jena që barazua, se s'ju e pipore. Oh, bro. Bro, oh, ka du me shtin trepën. Po i mesi. A, letë me më shtin trepën. Fuck!
Mërë e vodë, me qëllë me bonit, jo. Që e vetë janë gosin, me qëllë e vetë? Të temi jena. What? Që po më qëtë në ajer, tash, pëse? Këna pisha të spawnin. Ej, nej, se djemë pro, u prish spawnin, u prish në krejt, dhe me thonë këta ta janë konfitus, në zërra lëk si video, like, share, comment, subscribe, edhe po shqiemi dhe në rollës. Tum tum! Tum tum. Tum. Oh.